Titull kryesor të gazetave e mart 4 prill 2017, Gazeta Panorama. LSI ofron mandatet, Meta rrëzon Ramën, duhet qeveri besimi. Vendimin e mbledhjen e kryesisë, kreu i LSI-s Ilir Meta kërkoi dje krijimin e një qeverie besimi që do të garantojë zgjedhjet e ardhshme. Kryesia e LSI-s ka konfirmuar koalicionin me PS-n, por me kushtin që Rama të arrijë një zgjidhje që të fusë opozitën në zgjedhje. Nëse jo, nuk bëhemi pjesë e koalicionit dhe një farsa elektorale. Vajza 22 vjeçare joshte kalimtarët arrestohet banda e vjedhjeve me dhunë në Tiranë, pranga 4 grabicëve në kërkim Kristina. Takim me homologun, Rama në Maltëzi, mbledhje përbashkët e dy qeverive në Shkodër. Tabela hyn në fuqi vendimi sa do paguhen pedagogët. Profesor Kim Drasa, ilaçi që rinon pleqërinë dhe shëron infertilitetin. Shuhet Francesc Radi, Rozana humba babain për herë të dytë. Pasojat dhe rreziqet e narcisistit malinj në pushtet. PS në unitet apo persjatje? Shekulli, pedagogët ndryshojnë pagat, tabela e plot e shtesave në rrog nga lektorët, dekanët dhe rektorët. Miratohen shtesat dhe për orët e mësimit të profesorve në universitetet publike. Kriza e zgjedhjeve parlamentare, Meta i gatshëm të dorëzojë mandatet e ministrave të PD, kushtet për Ramën. Nëse i propozon qeverinë e besimit, jo zgjedhje pa PD-n, kokdhima, qasja e Ramës në krizës është qasje prej kamikazi. Adrian Rapi, matrikulimet rrisin kostot e fermerëve, nuk ka financime nga shteti. Zgjidhja e pensioneve të parakoshme të ushtarakëve. Mbyllet gjyqi vjedhja e 713 milion lekëve nga Banka e Shqipërisë, gjykata vendos 36 vjet burg. Droga në mat, toka e mbjellë me kanabis u morë me qira për 5.000 lekë në vit. Sëmundja e rëndë shuhet Celentano Shqiptar Lamtumir Francesc Radi. Polikron Çelo ushqimet për fëmijët deri në moshën 1 vjeçare. Raporti financave bankat e nivelit të dytë nxjerrin 200 milion euro jashtë vendit. Gazeta Shqiptare, Meta, qeveri besimi, pa PD-n nuk hyn në zgjedhje. Kreu i LSI-s koalicion me PS-n por me kushte, gati t'i lëmë mandatet. Nëse leadershipi i PS-s nuk jep të gjitha garancitë për opozitën, nuk bëhemi pjesë e koalicionit me PS-n, por as e një farsa elektorale. Tritoli në Pogradec, hetim lejeve të ndërtimit. Policët s'kemi marr pagesën për orët shtesë për gjithë 2016-ën. Shuhet Francesc Radi, kritiku e internuan se i këndoi dashurisë. Kujtimet e Josif Papagjonit, porosia e Palimiskës për flokët dhe këngët e Çelentanos. Kant autori ndron jetë 67 vjeç. Zgjedhjet e reja midis ligjit dhe maliqit. Ky do të jetë momenti i vështirë i LSI-s. Vjedhja në Bankën e Shqipërisë dënohet 2 vite Elivar Golemi i shpëton burgut. Sulm terrorist, 10 të vdekur dhe 50 plagosur në Shën Peterburg. Sekuestrohen 2 ton hashash, arrestohet 33 vjeçari. ATP statusi çdo pronë në Vlorë, Delvin dhe Sarandë. Shqiptarja.com, kushtet e LSI-s, Meta gati për koalicion me PS-n, por duhet qeveri besimi, nuk shkojmë në zgjedhje pa opozitën. Rama Basha duhet të ulen të dialogojnë, gati për dorëzuar mandatet tona në funksion të zgjidhjes së krizës. Surpriza, Meta pajtohet me Shpëtim Idrizin bashkë në zgjedhje. Darkat e pazari i ri, dakordsi vetëm për koalicionin dhe presidentin. Fjala e plotë e Ilir Metës pas mbledhjes së kryesisë së LSI-s. Sultan Mehmeti II, dokumenti rrallë mbi pushtimin e krujës dhe rënjën e Shkodrës. Administrata financiare, pse arron ministri Ahmetaj të publikojë raportet financiare? Pafajsi për politikanët? Jo, është detyrimi BE-s. Ndron jetë kant autori Francesc Radi. Nëse groposim kompleksin e Rozafës, gati projekt ligji mësuesit në proces certifikimi si mjekët dhe infermierët. Tabela e plotë, zbardhen pagat e reja për pedagogët dhe punonjësit në universitete. Gazeta Dita, mos marveshja, a pati marveshje në darkën Rama Meta, nga përfoljet pas takimit e fjalimi mbrëmshëm i kreut të LSI-s që kërkon një qeveri besimi. Ora 22, Ilir Meta thot se pranon koalicion me PS-n, por nuk hyn në zgjedhje pa PD-n. Deklarata e papritur, mandatet e deputetve të LSI-s dhe postet në qeveri i vënë në dispozicion të PD-s. Intervista Alfred Mojsiu, PD-s i historia e vajzës, shpatës dhe djepit. Për kërcënimet e lulit nga çadra, mbi qëndrimin e mbrëmshëm të Metës, Francesc Radi si Adel do të ndahet nga jeta pas një jave në koma. Mero Baze, çfarë ka në dorë Rama Meta dhe çfarë ka në dorë opozita? Lorenz Vangjeli për dy dëshmitarët e darkës Rama Meta, Veliajin dhe Vasilin. Ndryshimet universitetet publike, pagat e reja për pedagogë dhe drejtues. Tema, Ilir Meta kërcënon Ramën, pa PD-n nuk marrin pjesë në zgjedhje, duhet një qeveri besimi. Drejtori i tij në 5 prill dhe 10 maj mbërrin dy kompani fluturimi low cost në Tiranë. Frok Çupi sulmon ashpër nishanin, tradhtoi PD-n dhe tani po ulpihet Ramës dhe Metës ta zgjedhin prap president. Amnisti për politikanët dhe gjyqtarët e korruptuar, Rama, pralla, mos u merrni me idiotësi. Editorial nga Mero Baze, një darkë mbi ngarkuar nga pesha e pushtetit. Andi Bushati, Rama ka vetëm dy rrugë. Lorenz Vangjeli, numra 2 dhe një mundësie 2 për SLSI. Ilvatare, vetëm gomerët nuk ndryshojnë, thonë serbët, a vlen kjo për shqiptarët? Rëfimi, si dha frymën e fundit në dorën time Bujar Bishanaku, antena brënda familjes ditari Megi Pjeshkës nga tresa ime me 2 prillin në qadër. Francesc Radi nuk ja del dot.
Ma po, qajet koalicioni, Meta nuk futemi në zgjedhje pa opozitën, Meta kushtëzon Ramën me qeveritë e besimit zgjedhor, ka marrë një zhvillim të papritur situata politike, darka e pazarit të ri nuk arriti të zgjidhë krizën e cila ka përfshirë edhe të majtën. Meta deklaroi dje se nëse Rama nuk krijon besim të opozita për zgjedhjet e lira dhe të ndershme, atëherë LSI nuk do marrë pjesë. Policia, në Matu sekuestruan mbi 2 tonë kanabis, Tusk në Maqedoni zgjidhje e krizës shmang tensionet ndëretnike. Turizmi sektori premtues për ekonominë shqiptare. Takimi me Arvizu, Basha, duam qeveri teknike me mandat të qartë. Rrot koalicioni poshtë revolucioni. Epigrafi i protestës 2017, vdekja politike e Lulzim Bashës. Hija e Putinit mbi bashkimin Europian, timbri i dhimjes mes diktaturës dhe lirisë. Vjedhja në Bankën e Shqipërisë dënohet ishkur e inspektoria Golemi. Panorama Sport, ish shefi garave në FSHF denoncon skandalin pazare dhe të fëmijët. Femrat zën stadiumin tension Partizani Tirana, kalendari për plas klubet të premte luan në Selman Stërmasi dhe komtarja e femrave. Rikthehen polemikat, Gens Tomori nuk lëvizim nga kryeqyteti. Speciale, trajnerët kampion, presidenti humbja Skënderbeut zbardhet fjalimi Ardian Takajt. Ari Hani, as si Duka i mbronte pleqtë kombëtares, Rofet ish trajneri i kuqezimve, nuk më dëgjonte kur e kritikoja për lojtarët. Kategoria e parë, Dinamo shpëton në fund, bija Apolonia. Jam të mirë Champions, Sampi djeg Interin, Spanjë, Barcelona B fiton 12-0, e pëson një shqiptar. Gjermani Ancelotti Neuer 100% gati kundër Realit. Premier League, Mourinho nuk do bluff, Evertoni kocke fort. Milani, Europa penge kombëtareve dhe shtyllave. Sport Express, Sungu nuk ndryshon mendje, trajneri Shkodran do të largohet dhe u ka përsëritur dhe lojtarëve të tij, më duroni edhe 2 muaj. Kaos me stadiumin Partizani ne nuk lëvizim, 5 ndeshje në 6 ditë në Selman Stërmasi, a do të mbaj fusha? Klubi i kuq ngre kryet dhe kërkon respektimin e kontratës me stadiumin. Statistikat, faza e 3, Tirana e flamurtari në rënje të lirë, Skënderbeu disfata më e rëndë, në Korç nuk shpresojnë më. Superliga, Tirana ultimatum për lojtarët, duhen 3 fitore rresht. Kuksi, Lena, asnjë humbje, këtë se kishe imagjinuar. Flamurtari, Veliu tani kërkon edhe kokën e kampionëve. Kategoria e parë, Turbina Arratise, Dinamo i vjet pikën Elbasanit. Skandali, Barcelona B fitoi 12-0, ekipi një shqiptari në Rakuz. Itali, Gafe, Interi tani rrezikohet Europa. Angli nis pastrimi, Mourinho e ka inatin me mbrojtjen.